pse u I rrjedh nga një pemë në mal të zi. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Për disa ditë çdo vit në një livadë në mal të zi, mund të shihet uji që buron nga trungu I një mani 100 vjeçar. Fenomeni natyror në fshatin Dinos është një pamje spektakolare dhe e pazakont për ata që kanë fatin ta shikojnë atë. Uji bie nga pjesa e sipërme e trungut të pemës përmes zgavrës së saj. Kjo gjë ndodh vetëm për një ose dy ditë, pas shkrirjes së borës ose pas rreshjeve të mëdha. Presioni e detyron ujin të ngrihet deri lart në trungun e pemës e më pas të zbrazet përmes zgavrës së krijuar.